Kosovo, oj, nana ime. E, moj Kosovo, pa varër, demokratike, sovrane, ahtisarione, evropiane, amerikane, gjithë shka veç Kosovë në ki. Kosovë më dash vjedh, shaj, rej, merë rëshvet, tendera, ban marina sa të dush, hind kuqen, nuk të arrestojnë për shpërblim. E boni protestove për padrejtësi të rasin bërgë. Zotri, e gni thyër ligjen. Pse ha, nuk në gjitë ta? Kush? Po ligjet dhe që e pas në thy. Zotri, kjo është gjukat. Që? Gjukat qenë ka? Futeni në burg. Oh, se këto jam dem, baba dem. Shut up, shpans kësëllë. Ej, zapadnjače! M***u ti jebe! Ovo je Srbija i uvek će tako biti! Pamtite Šešelja, majku vam jebem! Skoro će doći, ali tada vidjet ćete što ću vam uraditi! Majku vam ne zavisnu! Majku vam jebem! Tada nema ni Eulex, ni Unmik, ni ništa! Kako bre možete da uhapšite čoveka? Tužne pokrajine Srbije koji mirno protestuju u ulicama Mitrovice protiv takozvane nezavisnosti. Ma to je ludnica! A tebe, gospodine sudcu, m***abijem! Gospodine Božidar, imali ste oružje? Nisam imao oružje. Imali ste? Ma nisam bre imao oružje. Nego imao sam običan pištolj. A običan pištolj. Pištolj nazivate oružje. Zdravo. Ja sam Božidar, kako se zoveš ovo? Unë jam Burimi, e jam Shqiptar. Shqiptar? Kusht ka bre faj që je Shqiptar, ka dhe ma keqë. Nona jote. Molim? Bol mirë me gjove. Shtu si reko? Thash, nona jote, tvoja majka, your mother, madre di tuo, dajne muter, a jom ko faj. E jel, moja majka, moja jovica, majka. Dobro je, gospodin, da je dobro, da trebam pak. Evo ti, dobro je, vala dobro. Alo, gospodin Unike! Gospodine Eulex! Alo! Evo, sad ću. What is it? Ajde sada, kaži čovjeku što si mene rekao, ajde. Ništa. Nešto si rekao, ajde sada kaži mu što si mene rekao, ajde. Kurđo, ali ostaš? Baš kurđo. Kurđo. Baš kurđo iću. Okej, dobro, sad smo se razumeli. Is it okej? Yes, okej, it is okej, it is okej. Kurđo, pa. Sme razumeli. Razumeli smo. Ti opet? Opet psijansko piće, no? Ne, dobro je, ti samo nastavi. Dobro je, gospodine jebaču. Dobro je! Alo! Gospodine Unike! Eulex! What is it now? Opet prepsuje ovaj, opet! A, bre, sif mija je. Opet prepsuje! Kuš šajde, mene, sebe došli od šajde na preparatina. Kuš zguzo? Zguzaj, ja? Zguzo, kur. Kuš zguzo? Ti zguzo. On! Ti zguzo, kur. O, burim që të sovë, mu zbirë në provokime. Ska më budalë që i bimë provokime t'juve. Burim e rëfri e thellë. No, shumë bre, burim, nogu bre, isu qumë bre, qusë! Transmitter, come here. Yes, sir.
Ask him what did he say. Çka tha zotri? Psuje bre, psuje me, hajde, krevet. Nuk shoj ta në veç I thash. Heu nonën. Po sa mirë me qenë shqiptar. Ai kuku. A shumë mirë me qenë shqiptar. E kallat krejt, e kallat krejt. Is it okay now? It is not okay, not okay. And why are you laughing? Laughing? Shtë kashe? Onda sa shtë se smemre. Pa ne smemre, ne se nego se derim. He's not laughing. He's mad. Okay, leave them. Let's go. Shtatëmdhjetë shkurt. Kush po fol bre majku? Pini këta zona për një pas kush po fol? Po s'ka hina I dreq. Po kush po fol bre? Kush osh bre hej? Po kush? A ti nishta, ti po fol e? Hej, kara frute ja? Nëna dhe kusër e mbalë, dhe gjasht pikat ku që I ki. Një, dy, tri, katër, pes, qësht. Ja, pas ka ndalë 17 pikat shkurta. 8 pikat shkurta, s'me numëru nuk dhe mbrej. Garant ke pas nish matematika, ke ngell krejta. Së e matematika, se t'vinë, së e. 17 pikat shkurta, s'me numëru nuk dhe mbrej. Kap më rëmësor gjuhën shqipe se t'vyë për armëri. E ti kap, mos e arru sërbishtën. Dhe ti kse është fetë razume, znash? Po të dhe përët e lenqë, e. Ti po të qëtu a genja, po të dhe vetja. E ore, kur po të qëtu, po dhanë qysh mundet me kanë dikush kaq budal, edhe me të majtë të kupun. Se e një ma glupa se na, po qëtu. Po na e në intelektual më dhe për juve. A, intelektual si s'ne vit, a. Veç s'keni libra fletore ku më shkru si ju e kalli, kre. Po s'kena pas pra se na keni byllë shkollat, po na prap se prap e kna bardë brez pas brezi me folklor. Folklor, da, onda, dobra e. Po, folklor, ju, dikush me prej gishtin, ju tre sati kërani me qitë në lija kalli krejt. E ju I festoni a I këndoni humbjeve. Pse mos po mi kënon ti I feston fitore, dhe kur ke fitu për e të fundet e ti? 1999. Qka ke fitu, Pepe? Qka ke fitu? Pavarësi, po I thojnë. Pavarësia? Po. Pavarësia? Me, jo, shkur të fedha, na jema bazi, ka ke pavarësia? Ja 57 shtete. 57 shtete? Ajde dhe, ishit Maldive, Tunizia. Edhe kobasitat e në skobasit e më të mlaja se ato shtete që ju ka njoftyve. E Moskov shumë të mlaja se krejt shtete që ju ka njoftyve. Amerika, Britania, Franca, Gjermania. Pa, ato po bëjnë hajgara, ato bëjnë hajgara me juve. Qysh po bëjnë hajgara me juve, ato po bëjnë hajgara me juve. Unë kur du t'am shëllë rrugë në t'jetim vëbominitin, shumë mirë. Unë kur du t'am shëllë rrugë në Graçanit, tang, ti s'ki ka me shku këtë njëllën e. Unë t'am shëllë rrugë në Vitja, ti s'ki ka me shku. Këta m'shëllë rrugë, më vendosi këtu. A, m'shëllë të se. Ti s'ki shtetë, ne ma shdërgjëvu. Qka these s'po t'kuptoj? S'po kupton? Shumë mire kupton, shumë mire din. O palaq, ke shqiptar të palaq I thoni, qa po t'kuptoj? Bili bilas o palaq I thoni, a palaq! Beshe dut, një qumën e kur se kini njës me harru gjuhën e juve. O ku je adem jashari? Kush dhe nda u prej me je? Kush majko mu? Që këja paska hije për atë dhe po derdhe dhe gjak. Oju... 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 Oju...
një pesteve. Tushdo, Hivala, tushdo. Që ki? E mirë? Ej, go, kom një ide. Shumë ide e mirë, a? Ta nëzire një bilet, ta shka me knu kjilli, kjo i stradës juve, kjo ceca. Nëzire një bilet, shkom pak. Ela është pak koncertin, ela është pak Beogradin, ela është pak nuk të vinë viza, as pasash, as kur gjë iqë. Që i kreqet e tonë dhe po shkonë, ela është. Kam një idej pak matë mirë. Hajde. Po ta japu në ty një bilet për koncertin e operës dhe filharmonisë Republikës Kosovës. Oh, hajde de. Haj kuku. Haj kuku. Bože. Opera filharmonia Kosovës. Më shveve ju dhe kretë talavan narod vrejni. O pera filarë një kësovës. O moj me i hane, o me dy me ndila. Aj, kuku. Talavan narod, ej. O lujmi, lujmi, o rushi Prizrenit. E talavan narodini. Ka pëshkom bëv gratë këna që dushën pa këshirnaj filmën, ej. E ku po amrom një film, po qyshe pa te amrim bre. Diçka me NATO, USA... A jo, ke pa filmin Ban Ki-moon. Jo, ke pa filmin Pavarësia. Unë ke pa filmin Povratak Sheshela. A i filmi Dream Ona? A të kujton diçka? Po, ma kujton atë tragedin Shqipnia Male. Po, dhe pra. A filmi Palili është, bre. Film Palili. Unë e kom pa një film, dje pasha, par dje, nuk e di kur. Kish fitu një Oscar, ta zhvoni kish fitu. Që pa temre, mëre. Gjeneti prej 1990 deri 98. Ta shkena me për pjesën e ditë, pjesën e tretë, pjesën e... Atë film e kom pa në Kineman Tomahovka. Unë jam Burimi, si e? Mirë, mirë, mirë sëtë. Boža! Këta krejtë budalbe ku kam? Qëtë të bërë qëtë sërë? Qëka ki? Kurgjo, kurgjo. Po, na për kurgjo krejtë jemi këtu, po... Ska këtë disa prej neshë. Nëjse, dikush ka bolë diqka. Dikush është krejtësisht i pafajshëm. Po, be po, amën, unë kur që të s'kom bo. Ke bolë diqka ti, ti ftyrën e ke që ke bolë diqka, dhe kaldoj, që ke bolë? Po, be kam bolë, po që ty s'po t'kaldoj. Dhe pëqej, pëqej! Ne që t'a pëqem! Pëqej! Ne që t'a pëqem! Ej, ej, ej! Me dhe njerën rahat, a be bërsh. Bujera, po? Burim. A, Burim. Falj. Hinave me bo një tush, para se më njës për pun. Edhe dolla në salon. Edhe e pash selma, një thash selma, gruja. Boma një kafe, të mirë, ashtë të qështë dinë ti. A gruja për qëtë kafe, ta? Edhe, ma pru një selma kafen, ma kështë qitë edhe një lokumë anash, Bosnës. Ara, qe.
Gruja lo prijo ti vjena. Kofja. A? Kofja. Kofja. Apo. Dole mora një 2 kila kafe të kojshë e poshtë. Kishib më në kafja? Në? A? Me gru dole, a vetë dole. Lepe, vale, lepe. Edhe një një sirene si më shoj kisa që mujke. Me një fave golf. A e prodhëmbe golfin në Gjermunia? Apo? Veç mu BMW on për qenë nëshu. Se, ja për ta marrë njën bëgjës BMW për me shku në në qimë. Edhe, i rash ka plajë a vogël femë, ta e di që zhvishin në sërë. Edhe... Më burë, puna e kafës, që shmetë? Cilis kafë? Kafës. A. A. E bona një tush, para se me shkum punë dhe i thash Selmës, grujës, haj qitë ma një kafët. Edhe, pu ma bjen kafën, Selmë ma kish marru një kafët mirë, ma kish qitë edhe një lokum anash, një lokum në Bosnë, sa si me ara qe qe. Se me borin pu kesh? Pse pu kesh? Jo, ti. Mu kujtu Bozha që shka dalë fotografi për pasaport Republikës Kosovës. U gzu që i kam bo me identitet. Pse, Bozho, a bash që shtu ka dalë, a? U më gëma që sharak. E Bozho, që apo du t'i pasoshi? Ku ki me shku? Me të vizitu nonën. Nonën të ema? Pse me ku e njeti nonën të? Kom punu me to, kena punu ma erët. Me nonën të emë? Po ti shumë i ribe me punu me nonën të emë? Nuk jam i ri, po unë jam shef. Vëdin, e shefat nuk plakë në kur. Ka thonë këta për mua shtrenë? Pse bërgja një? Kur gjobe, vazaj, kur gjë? Mi, po për pos kur gjë, qa ke bot jetër? Po, kur gjobe, hiq pasha zotën, kur gjë? Pricaj me! Ne që të pricaj! Po, mos bërtit me shok jem, mos bërtit, ullu. Unë, që që më gonë të nejtë? Ko me hithë rrugës? Që po jem këta kere dhe barda, këta unë që po shkrun. E kom pa kere, unë po shkrun, aty? Ko me nuk që unë? Unë e po me në që merëm kërë, edhe ku më jupë kërët ku nuk aranen që nuk kam leje zdi me vësit, edhe e shita për hekër. Ja, ova e nema ku qenë. E këshit kërë në mikut për hekër, a? Ku? Bravo, ku. Paraj! Pasha sotin, këtu në rena mirë në cëtë koka. Për jashta më ngri njerë për shumë bëftoft. Allaj, po. Unë jam Mergjan. Selamun alikëm. Selamun alikëm. Për ka e tje? Për këtu, be, për këtu. Qka e ti, qka e? E gjiptja, be? Ka ku e gjiptja, be? Ti si cigan, obi qan cigan, e ujë. Kuna be ti pithu cigan? Ha, unë mike! Ha, e u lekse! Ski ti fa, jo, se ti kësha onë, një kamion gura në 24 zatë. Vë ty t'i këshallon, popop, t'i këshallon në më marru këtë një piramida më marru. Ti skifaj, demokratia m***** Më së bërtit dhe se unë jam pej Egjipti, vendi që ju ka pru civilizacija. E kakva civilizacija, bre, ti vet je pa civilizum, qërë? Kush bej pa civilizum? Unë jam vet civilizacija. Unë,
une, po si çdo civilizacia tjetër, edhe civilizacia egjiptian dhe diqë. Pryqaj me fol pëse e këtu, pryqaj! Vesh, pëse e unë mistik. Mistik. Kë, mistik. Pryqaj. Po, këta be spodin as qajnë as shkallina, as egjiptia, as kur që spodin. Po asha zotin jo. Krijetarja shkallive. Po i ke vizën. Edhe unë, heca dhe folja me ta. 2-3 minuta bisedova. Edhe më arrestu. Vala, lajësh. Lajëm, a? Hajt pra rejti. Hajt rejti të shonë qysh po rejti. Hajt. Unë s'di me rejt. Unë me rejt. As po di shti me rejt, jo. Ja, rejni ju. Ja, kërkosh tjetë. Mos është me trajt se përdo. Pavash, bej. Pavash, mara, java një bej. Pavash, me ej! Shut up! Pavash, mara! Ej! Pavash, mara, ej! O, pismile! Si në shpallin tamë? Pse be qakiti kundër pavarësis? Mu ka bërë fajn njeri të t'je pis narod. Qakiti në kiti bre? Avash be? Avash, mos në zetë. Kur gjo s'kam? Kuqo? Qaki jo vla. Kom? Që qa kom? Kom se si e shpallin Kosova pavarësia në këthim pjazilit. Që qa kom? E po bol mirë ta paskam. Për që është morë razelti se. Mora besë i thashtë që pëm njekim policia Sërbis edhe ma dhanqe. Ko! Ma bashkëve, thashtë pëm njekim u që kë, edhe ma dhanqe. Kush? O, bombat e NATO-s. Bombat e NATO-s. Qysh me bombat e NATO-s? Qysh? Bombat e mira be bombat. E kush? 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 O zebra! O zebra! O zebra! O! O, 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 ej! Zebra! Close the mouth! Zebra! O zebra! O si rabu lancer! O si jam vir! O jam smut! Hej! Alo! Alo! Alo, alo, ambulanta! Zemra ime së mure, pota dia, pota dia. If one more time you make another joke, I will put you in the hole. All of you! Anonu ambulanta, zemra ime së mure, pota dia, pota dia, zdo të... Ferati kështë e ure. Ej, Ferati po ju fletë, kjo kanë ka mu bo hit. Nije, e po të dhja, o zdo të dëshu, roja ku rem. Ane reci! Ane reci sada! Šta? Što si mama pre rekao, ane reci mu. Što sam rekao? Da. Thaš nolim da... Jel čujete kakva govnjena? Šetam! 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 Ode si tof! Ajde mi šetam! Šetam! Mas
Këmë bë po bojnë 4 di. A ma shumë po bojnë 4 di. Katër të dy bojnë ma shumë. A ma shumë se 4 të dy bojnë 1 milion. E, që ka po dush me thanë me këta? Ti? Ej, ej, iqë mërë ti, iqë, po këshurja ftyrën, Kleopatra. Po kjo as vesë di që po të me thomre, nimoj, se bre, nimoj. Po du me thanë, a ma shumë bojnë 4 a 2. 4 të 2 bojnë ma shumë, glupën. Fëllë mërë, o, faron, fëllë. Po du me thanë. Po du me thamë. O, po du, po zduj, po du, thuja, thuja mo. Po du me thamë. Ma si na jemi katra, ata janë di, pse na mos më po bashkë dhe mi mujtë ata? Pse na me fletë toka, ta me fletë kreveta? Ha? Sa për kreveta, mire. Si t'vinë, unë kom punë me ta, unë i thamë aty. E, mire kia. A unë prej qëti krevet nuk shonë ama. Asun s'po livrit, për qëtë ujtë. Asun s'po livriti. Hiq, asun. Kjo puna e krevetave, hitë son regull. Qka bre s'është në regull? Qka s'është në regull? Merë ledzoj e kushtetutën edhe shek kush i ka drejtat e barabarta. Toni kinë barabarta. Serbi, shqiptari e tjertë. A jo bësë s'është në regull iqë? Shto tjere, shto tjere, shto se teresh? Qotej! Hajde me bilet që. Po edhe neve be kena ka njëm? Mire ka! Ku e ki be ti atil? Me kë mire. Flamur e kena! Po cëllë e flamur? Pi Kosovës be? Po jaran. Flamur i em është ku që zi edhe s'ka ullë këtu. Apo flanea janë shova bozhen. Qëka? Po t'ja cijen da hali. Stand up! Mirë dita. Mirë dita. Mirë jeni. Burim. Bozhidar. Bülent. Mirsad,
Mercan. Selamun aleyküm. Ferhat. At. Tu. Yuktukunuyor mu bu Barcelet ha? İpaditori Mirsad. Çiz bir ipaditor. Ne to bu? Un ipaditora. O kolik. Un punoj në Ministri të Krimit. Dy fakultete i kam të krim. Qish i paditur? I paditur i Mirsad Hasan Begovic. O, nuk jam i paditur. Ti e i paditur. Këto është në gjyq. O, ti e i paditur që ato dhe je shef i policistë. O, të vetit i ka Usamicu. Tekim të vësar. O, që vetë shumë. I pa dituri Burim Gashi. A, më falë, a për nje, këta që mi thuj i pa ditura, po nje. Merit të gjithë këta shakagji e qojnë në gjukatë. Zanë dëmë të rëkojnë, all of them. Get out. Hajde të gjithë. Get out. Selmës, krujës. Diqa? Unë edhe civilizacija qështu jem e zveti. Pash be bende, arro, pejzi. Kush be i pëjtë sajnë me civilizum? Ma prejde me ma nërët ardhë. Si qdo civilizacija. Thank you.